Kryetaret e komunave në veriun e Kosovës nuk mund t'i ushtrojnë detyrat në zyra paralele. Me gjithirjet e ndërkombëtarve, kryeministri Albin Kurti refuzon të bëjë një aprapa dhe i qëndron vendimit të tij që kryetaret e rinë të qëndrojnë në objektet e komunave. Unë besoj që kryetaret e komunave duhet të jenë në ndërtesat dhe zyret e kryetarëve të komunave. Nuk ka nevojë për paralelizma. Kemi nevojë për normalitet, për republik, për demokraci, për komunë në funksion të qytetarëve. Serbët kërkojnë gjithashtu edhe tërheqjen e forcave të policisë së Kosovës nga veriu i vendit, por shefi ekzekutivit të Prishtinës e bëri të qartë se prania policore nuk mund të reduktohet pa u larguar bandat kriminale që, siç tha, dhurojnë Miloševićin dhe Putinin. Unë natyrisht që mund ta paramendoj zvoglimin e policisë së Kosovës në për ndërtesat e komunave atëherë kur do të largohen këto banda kriminale të nacionalizmit e shovenizmit të djathtë ekstrem. Duke u referuar kritikave të Shteteve të Bashkuara se qeveria e tij kishte acaruar tensionet në veri, Kurti theksoi se lidhjet mes dy vendeve mbeten të shkëlqyera, edhe pse, siç tha, ka raste kur dallojnë në qasje. Ka raste kur na dallojnë nga pak qasjet, mirë po këto nuk janë gjëra të cilët janë thelpsore dhe kurse si vendimtare. Shtetet e Bashkuara, por edhe partnerët e tjerë europiani, kanë kërkuar Kurtit të zbusë tensionet, duke larguar kryetarët dhe policinë nga komunat veriore, kushte këto të paraqitura nga popullësia serbe për të ndalur protestat para objekteve të komunave.